Mirëmëngjesit gjithë shikuesve të ABC-së së mëngjesit dhe të ABC-sh. Jemi në këtë pjesë të emisionit në fakt për të folur për një histori, për ta rikthyer pak në kohë një ngjarje të para shumë viteve. Bëhet fjalë për familjen Bytyqi, e cila ka humbur tre djemtë saj gjatë luftës në Kosovë. Dhe janë tre djemtë të cilët edhe pse ranë heronjë dhe janë heronjë të vendit të tyre për të ndihmuar kosovarët, për të ndihmuar shqiptarët të dilin nga ajo situatë. Sot ende nuk është gjetur drejtësia për ta dhe sipas familjarëve, as eshtrat, as ngjarja nuk është e zbuluar dhe e ndjekur. Megjithatë, ne nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kemi në një lidhje me Skype me Bytyqin dhe Barie Bytyqin, janë qip bashortësh të cilët nga tregojnë historinë sa të dhimshme, por në një farë mënyre edhe të ndirit krenarë si dy prinder. Mirë mëgjesit dhe në rast të parë urojtë jeni mirë, me mbrëma për ju shenë aty pak e vështirë kjo orarë që të qëndronë në zgjuar. Mirë mëgjesit. Në fakt, është bërë i njohur lajmi dhe rierdi dhe njërë si histori vetëm si pasoj e asaj se çfarë ndodhi në New York, e vatrës, e paradës së shqiptarëve dhe dekorimit që janë bërë për familjen tuaj, për tre djemë tuaj nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, Ilir Meta. Unë do doja në fakt të nisim historinë që nga fillimi, në cilin vit ju jeni larguar drejt Amerikës dhe pse? Në kanë arritë në Amerikë me 1972. Edhe kanë arritë në Amerikë, kam ardhënë me shoqen edhe me vajzën edhe me një djallë. Me djallën Enverin edhe vajzën Bukuria. Atërë këtu në Amerikë, mas erdha, lindi i liri. Pa. Edhe mas i lirit, gjitha njënë, Yli, Agroni, Mehmeti. Edhe ta, mas disa vitesh, i dërgova në Kosovë, për ta mësue objentin, edhe si me thonë me një fjali, atmosferën absolute të kombit tonë. Për ta njërë me historinë dhe me vendlindjen tuaj? Po, në vendinën tonë, i ktheva atje për qëllimin, se të mësojnë ambientin, të mësojnë, si me thonë, në gjdo gjonë që e di, shka të din ata, shka që di une për ardhen, gjuhen, kulturën, vendin, e tjera tjera. Me një fjallë, atmosferën në tënësi e jetën kulturore. Më pas u rikthyen në Amerikë për të vazhduar studimet, për vazhduar punët e tyre, apo jo? Nuk jetuan në Kosovë? Ashtu. Mas 14 vjetë nejtën në Kosovë atjene, edhe atje shku në shkollë, edhe atjere mandej, para se me kryqë luftën në Kosovë, ata u kthyen prapë në Amerikë. Mas 7 vjetë, kur atë dhe u thirë, edhe këta ishin të matën, se me thonën, edhe të pjekun në atë mendinët e tyne, për të shkua dhe të një muë poplët, vlazën dhe matërën. Kur lufta fillojti, televizorët e gjithën Amerikanën edhe të botës, edhe ata e vendosën për me shkue e në një muë. Po në fakt, zënja Barie, duke qënë se gjatë periudës së luftës, kur zëtë Ahmet dëshiron të që të ishte aji që të shkonte në luft dhe të ishte djali tjetër që të shkonte bashkë me të, si ndodhi që të iknin tre djemë dhe jo bashkëshorti juaj me djalin e madhë? Duket si një loj ndarje, edhe ju duhet mërnit një vendime, sa duket? Po, realitetin për ta folën, se realiteti është fakt, se ta dhe në demonstrata kanë shkue,
edhe gjitha i kanë pasar ta, edhe aty edhe jënë revoltuë, edhe e kanë lykë dhe kanë pas dëshiren për një liri të popullit, ashtu se e din pse e në larguna, edhe kur atë dhe o thiri, ishëm të nejnë të nëse bashku, edhe ata thanë na dhe të shkojnë, unë tash dhe të shkojnë. Baba, unë tash e kam, ajo unë pa dyshim dhe të shkojnë. Tha, ja, marë, ma idhin më, ja, marë, dhe ti tha, plek, je, tha, na shkojnë. Ani, edhe ashtu edhe kë, edhe rinat, pestit rinë aty, edhe kush për rinë, e kush për shkonë, edhe na i thona shortë, edhe qitëm. Por qitë shorti, edhe e kapi, e vora aty një. Por, a kjo ishte kjo se edhe kë, zdo më thonë aje gjo, na shkumë tonë New York. Unë e me gjatë ta, po komiteti shqiptar nuk na prenoj të shkojna të gjithë. Më dhe ti shkove për bashkë me Djemtë, por komiteti shqiptar vendosi ndryshe dhe këshu që ishin tre Djemtë që shkojnë luftë. Po, ashtu, edhe për ata, se fjallë, historia është dhe është dhe, ajo është, gjithë gjithë është e vendosë dhe ata kanë edhe në rekorde, o dashtë në shkuët, dhe treti kishën pashaportat amerikanë. Po, ishën qytetarë amerikanë. Po, qytetarë amerikanë, të lindën këtu. Edhe thanë, dhe të shkojnë atë tre, o dhe të shkojnë dhe unë, ata si ka mundësi, dhe kaltërë. Atër e dhe duhet dikush më nalë. Ata djemë të në baba, ti nalu. Ti nalu edhe i liri nalët, se na kena familja atjene edhe duhet dikush duhet të imanë. E qarë, kanë marrë këtë lojë vendimin. Me një dhe Zoja Barje, ju si nën, e dinit që una do iknin luft, ata da këshin thënë? Jo. Nuk ishe në djeni, në qofë se do të dje që ata do iknin luft, do i lejoje apo do i pengoje? Po. Kishe me i pengu? Jo. E kuptoha. Me gjitha kjo është një vendimarje shumë e vështirë, dhe është një vendimarje... Pra ndaj përmëndet e nga zëtja me të një loj shorti që duhet të vendosnin, kush duhet të shkonte, sepse që do shkondin pjestarë të familjes ishte... Pastaj, si vijoj historia, zëtja me të ju patët kontakte me Djemtë në momentin që ata rritën në Kosovë? Përsa kohë patët kontakte? Kontakte këna pas gjatë në. Ku vendosën qunat? Në cilin zonë ishin duke luftuar? Në lutë, në lutën kanë fillu në pashtrik. Qështë e dhja, ata kanë shqipni, kanë shkuë në rino, tërkaj kanë qua ta, për realitetin ata e din, uvecat që kanë uvecat u që kërë. Po realiteti si ata shkuën, se ata tret nuk dojshin të ndohë, thënë, orë na dhe të shkojnë atë tret. Sa që na tha dhe të shkojnë tret, edhe na ashtu këna vendost, unë thash edhe unë dhe të shkojnë, ta shka mundësi me shku kaqë. Edhe aty u vendost, këtë e kuptuam, me gjatë kohës që zhvilloj lufta, ju komunikonit me fëmijët, e dinit, dhe në fund fare, si ndodhë i zhduke e tyre? Zhduke aty në mesoj di une, këtu, unë konë erë lajmi, se lukta mbaroj, hinën Kosovë, erë lajmi se shku në shpi, kajtë në regull, edhe na realitet u gëzumë tonë. Po unë në tërë, që është kanë dalë për aty të thuët se ata ju kanë një muë, aty një që ju kanë ikë. Ata kanë liftu anë nikën kër duhet të lifton edhe në regla të njeriut humane,
ata I nimojnë çdo njëri që duhet të nimon. Edhe me aq, ata kanë përfundu për ndihun ty të, po në kanë ndihmua, kanë përfundu në kufinin e servis atjene, e si lesonë mërdarë. Edhe pja aty jënë thohet, se thohet, se në rështua, e kanë qurë në borë. Pra janë kapur në teritor serb, pra kanë hyrë në tokën serbe në momentin që janë burgosur. Po, në tokën serbe. Mm-hmm. Janë burgosur pastaj? Kanë qenë duke përcjell në bazë të rregullave të luftës, me sa kuptojmë, me që lufta ka mbaru, kanë qenë duke përcjell ata që duhet kalonin në teritor. Me sa diun ata nuk ishin në Djenishë, ishin në teritor serb. Kishin kaluar 8 kilometra pa vetë, po, nga territori. A e kanë kaluar pa e ditur? Pa e ditur, po. Po kanë kaluar territorin e Serbis pa dituri. Po, ata kanë kaluar territorin e Serbis pa dituri. Po, nëse Iliri mund të na bashkohet në bisedë, djali juaj mund të na bashkohet në bisedë për Këtu jam. Ilir, përshëndetje. Përshëndetje, ju falënderoj për pirje, për mirëpritje. Si nisi e kanoni. Vëllezërit mi janë duke kanë bërë akt humanitare të I përcjellë njerëz nga një vend në vend tjetër, kur kanë rrugës kur kanë qenë, nuk kanë pas asnjë ide fare që kanë kaluar, kanë qenë në territorin të Serbisë. 10 kilometra mbrenda, në momente kërë kanë ditë, kërë janë arrestu, veç janë arrestu nga policia sërë. Ilir, ata kanë qenë duke përcjell pikërisht, sepse ka qenë momenti kur futen refugjat të parë, dhe kanë qenë duke përcjell pikërisht që të siguroni një rrugë kalimi, njerëzve që do të riktheshin shtëpitë tyre. Ashtu. Dhe janë arrestuar në Serbi dhe aty pastaj mendohet që të janë ekzekutuar. No, pre nga të për 15 janë arrestu, janë kanë shkuen për... Janë burgosur. Janë të burgosur, kanë qenë në Kurshumli, në burgun e Kurshumlis për 15 ditë, aty janë arrestuar, pas burgut 15 ditë, dërimit 15 ditë, janë liru nga burgu, po në vend se të lirojnë në liri, policia sekrete sërbe shkuen në burgun e... në burg I marin fsheftars dhe I dërgojnë 300 km north ka Rumunia tek një bazë ushtrinë policisë sërbe aty ku I torturojnë dhe I ekzekutojnë dhe pasta I trupat e tyre I hudhin në një binjë varez masive ku vareza masive kishte edhe 72 trupat të viktimat të luftës, të cilin regjimi Miloševićit e kanë gjdoherë, kanë vrarë njerës në Kosovë. Ilir, ti si di këto detaje? Nga I ke mësuar këto detaje për fatin e vlezërve të tu? Këto detaje krejti kemi mësuar duke e bërë investigimin nga si familje, me në pikmën e organizatave të ndryshme. Atë varez masive e keni gjetur? Varezën masive është zbuluar në vitin 2001, besoj që në gjulaj, në Korik. Në Korik. Dhe I keni identifikuar? Në ditën, vlau ima groni është vrarë në diklinet, ekzekutimi ka marë pjesë në ditën e grindjes të agron të blau tema agron Bytyqi me korek non. I keni identifikuar trupat? Po, I keni identifikuar trupat. Trupat janë këtu në New York Yonkers të rivon. Edhe diçka tjetër, ata ishin të tre qytetarë Amerikanë. Si ka mundësi që është kryer ky krim, sepse, dakord, ata kanë vrarë shqiptarë me tyren, Por kjo është një krim dhe shtetasve Amerikanë, duhet këtë pas reagime shumë tash për atë autoriteteve Amerikanë. Ashtë, si e dime edhe ju të gjithë, Serbia nuk ka
ja bun veshin fare, për shkaku që i ka marrëdhënjet shumë të mira me Rusinë, për arsye, si të them, Serbia dëshiron, si të them, e flet fjallën, për nuk e nuk e mandhë, nuk reagon atë fjallë, nuk reagon për të të dorë, do hecim ndaj Evropës, po me fakt është nuk dëshiron të hecë, për shkak të gjitha të krimet që bërë në Serbi, gjitha të kriminelet, gjitha të kriminelet që kanë dëmu, gra, fmi, meshi, nuk e ka ndërmendje të bjenë para gjykimi. Si e përcjell familja juaj Ballkanin e hapur dhe deklaratat e fundit të që e bërë gjati? Ne, si them, nuk i jem pjesë të politikës me kazu të drejten, po besoj që pa ushtë të bi do të marën gjitha gjërat për parasysh, gjithë viktimat, gjitha dëme qështë të kuptonë. Mirë, zëtë jamit, po andjeni të keqardhur kur dëgjoni që kjo histori dhe këto histori dhe këto ngjarje të tilla duhet të mbyllen, sepse tani koha evolon, ikin. A janë këto plagët që për ju si familje nuk kanë për të mbyllur ndonjëherë, humbja e tre fëmijëve tuaj? Plagët nuk mbyllen pas kur, po realiteti o kjo se vepra tyne njërzore, humane, mbetët, që e dini jo e dini tonë, ta me origin shqiptare, të lindën në Amerikë, shkuen, si shqiptare shkuen nga diaspora, po si Amerikanë shkuen nga dheu vetë, edhe këta jënë me vullnetarë, komtarë dhe në dërkomtarë. Për gjithë një, do më dhe që këta i ka një mua, për me një mua edhe Amerikanëve, e një mua edhe Shqiptarëve, një mua edhe NATO-s, një mua edhe gjithve. Këto më sta rrëmë. Ligi Serb i ka vëro ata me pashaporta në gjithë, edhe me, do më thonë, me dokumenta... Vrasja tyre është genocid, sepse ata janë vrarë pa një proces gjyqësor, pa një avokat, është marrë një vendim genocidial. Vrasja tyre është e pa diskutueshme që është krim lufte dhe krim kundër njerëzimit. Kjo është e pa diskutueshme. Si duket si prind, kërë nërë, edhe si sotuata, ajta jënë vro, jënë egzekutue me suprimat, suprim Jugoslav në tënësi, ushtarak e civil, policor, e tjere. Dhe i pyrje fundit të Ilirës, Ahmet, varë, se kush do të përgjijet, të vlezit tuaj kanë lënë një familje mbrapa? No, nuk kanë qenë të martur, nuk kanë të mi ishin peqarë. E marvesh. Përëndaj dhe ata e kam pas më të letë që të shkonin atërën në luftë edhe që mos në leonin edhe babën që të shkonte. Mirë, falenderoj shumë për këtë ndërhyrje, veçanërisht zonjën e shtëpisë dhe i uroj gjithë mirat, këto janë gjëra që nuk harohen, por jeta vazhdon dhe uroj që këtë jetë ju ta kaloni me kujtimin e tyre, por gjeni dhe motiv për të shkuar për para. Falenderoj dhe njëherë. Gjithë mirat për të ndërrije. Në përshëndesim gjithë mirat. Ne do bëjmë një... Po, më thë. Ju përshëndet në ju me gjithë të mirë. Falemderit. Falemderit, mirë pafshim. Ed Sheeran do të vi tani me Bad Habits. Dhe pas pak, pas taj, do të kemi lidhe me Danimarkën, sepse do të flasim për një djallë të shqiptari cili ka fituar një konkurs për makinat retro. Do së qarëm që të cështë e ditë për makinash. Tani, gongja që është duke në parë, më sigurit.